Jo, se ka filluar që ditën e djeshme, ka filluar të rritë e nivelit, nga djetë deri sot ka shtuar 4 metra e gjysë, vazhdo rritja akoma, po ka një favor që deti nuk ka batic unë të reqë, dhe nga sa morë informacion nga përmeti me Maliej, nivellet po janë rritët vogla, unë që mendojmë që nuk do të ketë prurjet në nivellet larta. Kjo që zakonisht vjosa del në shtatën e saj ku jemi tani këtu tek pazari dhe mund mendohet të vazhdoj rreth në ora 2-3 mbas dite kjo me këto sasira shira që vujra që vinë nga lartë, por nuk dim si të vazhdoj dita sot e në vazhdim. Me atë mendoj që do tjetë në këto nivele, do të vazhdoj 5-6 orë do tjetë në këto nivele, rritje shumë të leta, onë që nuk rezikon. Ne kemi rreth 15 familje që janë në shtratë lumit. Këto janë njoftuar, i kemi njoftuar blektorët të eqin baktic në pjesën që e ka shtrati lumit, kështu që mendoj, unë po zvazhdo reshje. Në marat i kemi edhe menduar që në datë 11 do ketë reshje të fuqishme? Po ka reshje të fuqishme me këto që prurit që ka tani vjosa dhe duke qënë që nivelli ishte i lartë, edhe mund të rrezikoj, po varet se sa shenë do bjen në përmet dhe gjirokastër. Një prej banorëve të zonës sa që jemi kërkojmë, jemi duke kërkuar në shprentuar e gjinatura, qëfar është duke u kërë? Falë bashkisë Vlorës, drejtusë politikë zotit Gjiknuri, edhe zonës këtari bashkisë Safrim Qëndro, që në një kore rekord bën projektin, dhe shumë shpejt, unë firma fituse është dytë e Tiranës, dhe nuk ka filluar së ma puna sot, për arsye se duke parë nivellet që po vinë, dhe met në rë niveli dhe filloj direkt nga puna. Sa është niveli vjosës? Tani imi niveli është 6-6. Në sa metra maksimum, sa rizikohen? Në 7-30. Në niveli 7 do të evadojmë njerëzit, do të njoftojmë, të largojmë njerëzit. Keni informacion që farë pëndot me banorët? Sa ata i kanë marë masat? Banorët janë njoftuar kryetarët e fshatra, janë ngritur shtabet në njësi. Kryetari i bashkisë për ndjek ka pasapi vetë situatë dhe njërës janë njoftuar, po nuk e më dhe akoma si jalin e paralimusë në basë regullave, për ashtu e do dhe 20 cm. Falem dhe. Falem dhe.